Përshëndetje të dashur fëmijë. Sot do të fillojmë të krijojmë vazo me lule me anën e gotave plastike. Fillojmë ta vizatojmë. Si dhe lule që do t'i realizojmë me anën e gotës së vogël. Vazhdojmë. Të regulojmë të fshijmë vijat, dhe të sistemojmë vizatimin për të filluar me ngjyrimin. Pasi e kemi vizatuar, të fillojmë ngjyrimin. Ngjyrimin do t'i bëjmë me pastela. Bëjmë në fillim konturin. Dhe fillojmë të ngjyrosim. Kemi thënë gjithmonë që ngjyrimi do jetë në një drejtim. Edhe sipas formës që ka objekti. Do përdorim ngjyrën e kuqe për vazon, siç po e shikoni ngjyrimin, do përdorim ngjyrën lela për lulet dhe nuancat e dy jeshileve, jeshilja e ftohtë dhe jeshilja e ngrohtë. Mundoni mos i nxjerrni i jashtë konturit të vizatimit. Ngjyrimi. Vazhdojmë me ngjyrimin e lules. Tani ngjyrimi i lules do të bëhet me anën e vijave që të na dalin më bukur pjesa e lules ose forma që ka lulja. Ngjyrosim në fillim thekët ose pestilin dhe vazhdojmë ngjyrimin me majën e pastelit. Në këtë mënyrë do të ngjyrosim të treja lulet që të kuptojmë si e ka formën dhe llojin e lules. Vazhdojmë me lulen tjetër.
Po kështu, do të vazhdojmë teknikën e punimit të pastelit. Kështu ne dhe e kuptojmë edhe formën që ka lulja. Kjo është një vazo e thjeshtë që ju, fëmijë të dashur, e realizoni shumë lehtë. Pasi të kemi bërë vizimet e gjitha të luleve, dhe më thëmë bushjen e lules me anën e vijave të lakuara, dhe të shikojmë për të reguluar edhe theket, ose pestilin, ose mezin e lulkës. Vazhdoj me jeshilen. Do punoj me jeshilen e qelët në fillim dhe pastaj do i japim ngjyrimën me të errëtën për t'i dhënë dhe formën më të plotë. Tani thjesht do bëjmë ngjyrim. Vazhdojmë tani me jeshilen e errët. Ndinë që gjetet, ka nervaturën. Bëjmë edhe pak shkëlqim që mund të ketë vazoa nga drita. Pra, fëmijë të dashur, kjo është detyra e sotme për juve. Mund ta krijoni edhe vetë, edhe me ngjyra të ndryshme. Por, ecuria e punës metodike e ndërtimit e vizatimit të vazos duhet me gotat plastike. Faleminderit, miru pafshim.